Po hajde moj foli tezes, hajde, hajde ke tezja, hajde. O princesha tezes, o ylli tezes, do vish ke tezja ti. A vashu ma se e treme. Bolle e boll ti ku di gjë ti, mo vim nervat kot. Hajde ke tezja, do vish ke tezja në Shqipëri ti. Hajde ndihmë ke tezja për Christmas. Ha? Snow këtu në Shqipëri, snow in Albania. Hajde ke tezja, hajde ke shtëpia tezes. Do të bëj teza qa dush ti, do të bëj tezja dhurata, hajde ke tezja, oj princesha ime, oj kukull. Oj të keqe tezja ty. Qysh e kalove sot ke shkolla ti? Hajde foli pak tezes. Po pse ikën nga kamera? Hajde me shpirt se ka marrë malli tezën për ty shumë. Hajde, hajde ke tezja bir. Aman ama se e treme gozën do vi, duro, ja dhe ca dit do vi. Po baller be në qepe gojën qepe, po e ka marrë malli tezen, më e ka marrë malli tezen. Qysh e ke mamin, motrën, babin, qysh e ke, hajde foli pak teze shqip, ke mësu shqip ti? Hajde do mësojmë shqip me tezen bashk. Hajde, do të çoj teza ku dush ti ke lodrat. Ha? Do blejmë sufllaqe, pizza, qa dush ti? Hajde ke tezja në Shqipëri, hajde mezi po pret tezja, o princesha, o princes, o kukull. Mirë ma tash mylle, hajde merr telefonin se më duhet telefoni. Po prite, dër, dër, dër ti, telefoni, telefoni, s'ta merr njëri telefoni, ja këtu e ke. Hej, zoti ma. Ha? A mi motra qysh ke qenë ti? Po ja, mirë, mirë, ja këtu me Brendonin. Po qa ja, punë, shpi, shpi, punë, punë, shpi e këtu plot sa dush se ky Brendon si kafsh, e le shpin rrëmuj fare. Po ja, ashtu, do vini ju, a, do vini shyqyr, hajde ishalla s'po ju anullohet avioni. Hajde, mirë ardhshë.